Shtëpia e Big Brother është përfshirë nga emocione të forta pas një deklarate të papritur nga Miri, i cili ka pranuar hapur ndjenjat e tij për Selinën. Gjatë një bisede me banorët e tjerë, Miri u shpreh pa hezitim, Dashuroj Selinën. Një fjali që menjëherë ka tërhequr vëmendjen brenda dhe jashtë shtëpisë më të famshme në vend. Deklarata e tij ka shkaktuar reagime të ndryshme mes banorëve, ku disa e kanë mbështetur për sinqeritetin, ndërsa të tjerë janë shprehur të surprizuar nga rrëfimi i tij. Marrëdhënia mes Mirit dhe Selinës ka qenë një nga temat më të përfolura brenda shtëpisë së Big Brother gjatë ditëve të fundit. Afërsia mes tyre është vënë re shpesh nga banorët dhe publiku, duke nxitur spekulime për një romancë të mundshme. Pas deklaratës së tij, mbetet për t'u parë se si do të reagojë Selina dhe nëse kjo histori do të zhvillohet më tej brenda shtëpisë së Big Brother. Ndërkohë, fansat e spektaklit kanë nisur menjëherë diskutimet në rrjetet sociale, duke e kthyer këtë moment në një nga më të komentuarit të spektaklit.